Regjia, regjia. Ju lutem, shkëputni lidhjen me dy të ftuarit dhe më lidhni drejt për drejt me Lefkën. Okej. Lefka moj! Bo, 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 bo. Lefka moj na ngelën baçe këta dy. Bo, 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 qa kemi ftuar Lefka. Lefka, i pam për 2 ditë e 2 netë Lefka. Të dy janë shumë të rrezikshëm. Po ky plaku keq, ky grindaveci është më i rrezikshëm. Ky ja ka me hile këti palloshi djatë. Po. Ta them unë të tani. Ky mere jep me këtë palloshin e gjatë pa fatur, kurse ky palloshi i gjatë ka bërë çorap gjithë partinë, nga më i madhe te më i vogli. Tash i ngrit ky plaku me streci, i kërko fatur, ky s'ka që t'javi. Lefkë moj, me këto mend që kanë këto të dy, kanë për na morë baçën. Mirë, mirë, do ta rregullojmë këtë punë. Dhe mundohemi t'i qesim me stil, s'kemi që të bëjmë.